Ndërimi i emrave të shkollave të mesme në Tetov vazhdojnë të jenë vetëm një premtim i kamotshëm, i cili prej disa viteve deri më sot ende nuk e ka gjetur pikën e realizimit, ndërsa nxënësit vazhdojnë të mësojnë nëpër shkolla me emrat e të cilave i përkasin periudhës së komunizmit. Këshilltarët e lëvizjes Besa në komunën e Tetovës para disa javësh ngritën zërin duke marrë përsipër iniciativën në ndërrimin e emrave të këtyre shkollave, të cilët nuk përkojnë as pak me shumicën e nxënësve të cilët ndjekin mësimet. Nga kjo parti, sot kanë vijuar me aktivitete duke shpërndar broshura sensibilizuese për nxënësit të cilët japin mesazhin e emrit propozues, por edhe të gjitha informacionet rreth nismës së kësaj partie. Këshilltari Besar Durmishi deklaroi se nëse kjo nismë has në obstruksione, do të përdoren të gjitha mekanizmat ligjore duke përfshirë edhe referendumin në nivel komunal. Këshilltari televizis Besa pranë këshillit të komunës së Tetovës kemi marrë iniciativë për riembrimin e shkollave të mesme komunale. Duke u bazuar në kërkesat dhe ankesat e mëhershme për shkollën e mesme komunale, kemi propozuar që të riemërohet në Ferit Murat. Ne jemi të gatshëm të bashkëpunojmë me të gjitha subjektet tjera politike që janë pjesë e këshillit të komunës së Tetovës. Në qoftë se hasim obstruksione, ne do t'i përdorim të gjitha mekanizmat demokratike duke përfshirë këtu edhe referendumin. Ndërkaq nga shkolla e mesme mjekësisë thanë se prej vitesh nuk ka munguar edhe iniciativa e këshillit të prindërve, por edhe drejtuesve të mëhershëm për këtë çështje, ndërkaq nga gjimnazi Kiril Pejçinovic deklaruan se aktivitetet nuk duhet të bëhen para shkollave, por para institucioneve kompetente për këtë nismë. Unë mund të them se iniciativa të atilla ka patur edhe më herët, vitin më parë, nga këshilli i prindërve, nga stafi pedagogik. Mirë po, ndoshta nuk ka qenë momenti për të zgjidhur kjo çështje. Përsa i përket aktiviteteve të cilët i bëjnë këshilltarët ndryshëm, është ndoshta e drejta e tyre që ato të e shohin të arsyeshme që të i bëjnë ato aktivitete. Mirë po, mendoj se ato aktivitete nuk duhet të drejtohen në për shkollat gjithse, por duhet të drejtohen të organet tjera të cilat janë kompetente për zgjidhjen e kësaj çështje, më konkretisht tek qëshilli komunal. Sa i përket ndryshimit të emrit të shkollës, unë sa që kam informata, diku në vitin 2011 ka patur një iniciativë të tillë, e cila është propozuar dhe është propozuar deri në komunë, gjithësisht në këshillin komunal. Mirpo, prej atij nuk ka patur asnjë përgjigje. Don këto informata se i kam unë, më thënë, lidhur me iniciativën për ndryshimin e emrit të shkollës sa i përket shkollës tonë. Unë mendoj se ndrimi i emrit të shkollës ka të bëjë me reflektimin e nxënësve, domethënë shkollës me karakterin e shkollës, domethënë me përbërjen në fakt të nxënësve të shkollës, dhe iniciativat të tilla realisht duhet domethënë të kërkohen për këshillin komunal. Ndërkaq për iniciativën në fjalë para medjave ka folur edhe kryetari i Këshillit të Komunës së Tetovës, Beki Mehmeti, i cili nënvizoi se kjo çështje nuk duhet të përdoret politikisht, duke theksuar se ekziston një frym pozitive, por që kjo iniciativë duhet që në Këshill të kalojë me badenter dhe është e vetmja arsye që e ka stanguar procedurën, sepse duhet që të merren vesh edhe me këshilltarët e palës tjetër, siç janë VMRO, DPMN-ja dhe LSDM-ja. Kemi biseduar rreth ndryshimit të emrave të shkollave, bulevardeve, urave. Ata nuk është herë e parë që i diskutojmë dhe nuk e shoh të arsyeshme, do të thonë atë aspektin të shfrytëzohet për pojna politike çështje, sepse jemi në prag të zgjedhjeve dhe duhet të shohim hapësirat dhe mundësitë. Kur dihet botërisht se ndryshimi i emrave të shkollave, rrugëve e kështu me radhë bëhet me ndryshimin e badenterit. Gjë që ne vështirëson procedurat me qëllim që do duhet të ulemi edhe me parti tjera opozitare, sidomos me ato të VMRO-s dhe të diskutojmë rreth këtyre ndryshimeve. Nuk është aq e thjeshtë sa që ata e mendojnë, kështu që për këto punë normal që duhet pak kohë, por duhet që edhe mos të shfrytëzohet për pojna politikë. Atmosferë ka, mirë po do duhet të ulemi edhe të diskutojmë. Tani një verzion të tillë parafërsisht unë ua kam sqaruar koordinatorëve, dhe thënë në rreth emrave të shkollave, bulevardeve, që me qëllim ato të jenë emra universal, që përfshin diçka më globale, dhe jo emrat të cilat ata i propozojnë, po do duhet përsëri të ulemi, të analizojmë dhe të shohim se cilat verzioni janë më të mirë.
Muaj më parë që kur Lëvizja Besa mori iniciativë, reagoi edhe Lidhja Socialdemokrate Dega në Tetov, nga ku këtë ide të Lëvizjes Besa e quajtën ide nacional populiste, duke nënvizuar se merret me çështje që janë tërësisht të vjetruara dhe është duke përdorur ndjenjat dhe emocionet e qytetarëve në një mjedis ku proklamohet një shoqëri për të gjithë, thanë nga LSDM-ja.